Kryetar, më e rëndësishme ka qenë se masi e përfundova me shpinë, se me narën i shpejtuam pak punët, i bëm rritë gjatë, dhe masi i mbaruam shpinë, direkt të martova shpinë. Ja, më rëndësishme i parë që më martu shpinë. Bravo, bravo. Edhe mastermind. Me bugë është që, më thonë një njërzit, Robi që shërben, pa menon që të benit dhe fukara pa shpinë, thëma, ore dhe hoxha, dhe prifti, dhe ai në punësi, ore diku do jetoj, dhe ku më thonë unë një herë, që shpia një policia, një oficer, një fermier, thënë, orë do një bëhë të rritë parë të shpinesh, se ta i shërbejnë e tjerve. Sepse ne i shopim vetëm duke sakrifiku, thëmë, natër ta flendiku, a ushqenë ndiku, kështu që duhet mos me haru kush i shërben, edhe trupit, po edhe shpirtit. Edhe shpirtit, edhe shpirtit, edhe shpirtit, edhe shpirtit. Falnesh, po kur i martu? Tani, me nëmë kusht. Me nëmë kusht, i ditë e tyra. I dashtë të porosis. Kështu që do i bëjmë gjitha të tyre. Unë jam gjithmonë me parimin kush është i mirë, bëj gjitha. Zoti më ajo pa. Një është për gjithë. Ai keq është as për veten e vet. Duhet me i bëj gjitha. Duhet edhe me rregullu familjen tatë, edhe me shtu familjen tatë, edhe me shërbi familjes së madhe. Ka urdhëruar zoti se si e the pak më përpara që policia ai ato që i shërbejnë poplit, nëse ato janë mirë e ka një strehë dhe futet poshtë, edhe ajo është në gjestë kur ngrihet është gati për të shërbejnë poplit. Po nëse s'ka shtëpi, ai i shkreti do rritë mendohet një herë se kur... Po shtëpi ndalë shumë mirë. Shumë mirë. U dëmtu shumë? U dëmtu, për dëmtu, po. Me që shfutu në rrot, dolë mirë. Kjo ishte shtëpi e vjetër e Hoxhës e Brentar, që pa dëmtu më shumë, këtë shtëpi e vllajt e Hoxhës, Osmanit. Të dy kanë dorë. E keni jo abort. Një abort. Nëse pas në dorin, do rriten kalamujt bashkë. Pastaj beton hek ka kapur si për sa kush. Na ka falë zonë. Ore, vetëm u shtofshin kalamajt e u boshin me... U boshin ju gjyshe me një kamë mbesë. Si që ka ardhë Hoxha nga Brazilia. Shëndetën Brazilia. Kalem t'i gëzoshë, t'i gëzoshë, për masi. O Hoxha, mi qënë dëshë. A, sa, të mdoja. Mi qënë se me i gëzë, si da këtë. Qa t'jerë kishë me të. Si da këtë shkru. Si da këtë shkru të zotës. T'jenë me shëndetë, t'jenë mirë, si janë këtë vështirë. Dhe kalum një sfitë shumë për. Po të shumë me jisën që patë. Mjaftushëm të kur si shoqëri me majtë të barë, edhe barën e përmetit dhe barën e pandemisë. Dhe them që e mbajtë me dignitet. Kam pa kombe shumë të mdhaja se tonë, që jam përkullë, e ja kome si ka dhënë dhënë. E u është Italia. 20 vjetë potenci si ka dhënë dhënë. Asi her. Akulla 12 vjetë si ka dhënë dhënë. 5 vjetë po amatrishë si ka dhënë dhënë. Në gjithë respekt. Kështu që fakti që Zotin a dha se e thonë Libri Shenë, duhet me respektu qeverin tash, ata që Zotës ka vonë me në koordinu. Se ndryshe se cili qeverin vete nuk bohemi. Kusht nuk njef Zotën, aj nuk njef Robin. Kusht nuk njef Robin, nuk njef Zotën. Kusht nuk njef Zotën, aj nuk njef shtetën. Kusht nuk njef shtetën, nuk njef Zotën. I ka lidhë, të janë lidhë si puna e zgjirit të fjallë, kryetarë. Se nuk do bëjmë predikim, po ne e shofim të hapur. Këtu i kemi pas, këtu jemi vite pas vite, na u dha mundësia u shkollum në Turqi, erdhëm, ama sot, për shembull, se dhe unë jam drejtori një shkolle private në Elbasan, isha këtu në Tiranë, kalova atje, i kemi fi, i kam 30 fëmijë. Nga rrethe të ndryshme të Librazhit, të Elbasanit, të zonat malore. Po japim ato për kaj atyre që ato, mi fjallë, sepse jemi banjerës, edhe Shumë mundësi ekonomikë nuk ishim, por ushime për një muaj u asiguru.
ato fëmijët e kemi kap për dorë që sikur na kapi Narja, sikur na kap aty ve për dorë, na erdhi prej Zotit, po eti na ka ardhur prej Zotit, nuk ka si të keqe. Të bëjmë sapër, të bëjmë durim. Edhe u bë shtëpia. Kur na thoshte kryetari se prandaj u thash edhe herën tjetër te hoxha e tjetër aty sipër që për farkën keni ditë me zgjedh. Keni ditë me zgjedh, se keni vënë një njeriun shërbëtor. Ne hoxhallarët në xhami, se ju në parlament kur flisni kryeministri, deputete, kur flasin parlament, del një tjetër dhe e kundërshton. Po ne hoxhallarët nuk e kundërshton njerëj. Edhe ne flasim, vulosim vetë. Jo më jone, do të thotë zemra, po na duhet. Ja, ja që është realitet. Na duhet me ndihmë njerëz që punojnë. Ti thash dhe shokëve, i kam thonë dhe në radhë sa. Ta disha që kisha për balë njerës të punës, njerës të ndeshë, njerës të arsimu. Unë vetë do thosha, arre, t'u japim një shansë. Drojë bëjmë mirë të rritë unë një qikë me familjen tjerë. Së po i shokin farë. Por ki të gjemë për pare, t'i thu njerës që hollën tjerë në erë, që vranë njerës me pluma në mishë bulevar, që shkatrujnë gjithë gërdecë, që morën gjithë klubin partizanë, që i janë këtu, ja, ke kodra mrapa këtu, janë ke vilat e tyre. Ti s'ke dalë herë nga vila, shko ndihmoj një njeri, shko ndihmoj një fakir, shko jepi kuti ushqimesh. Ky shkon me urgji nga Bërzhita, me banim far, dhe shkon librash me ndihmën e njëri. Pra, kur Robi don, Robi mundet. Tashi, ke mundësi me i bo sponsorizime Facebookut dhe Instagramit, t'u skuq vezë dhe t'u i dhonë makinës, dhe s'pas ke mundësi me dhonë i kuti ushqime, po t'vret zote se njerëzit t'u jetojnë. E shofin qa pasuri e ke. Keni qenë ka që vitën pushe, po shko dil nga vila i ditë, dhe shko jepe i në ditë. Kështu që këta janë mjeshtra me kritiku, po nuk din me lviz një objekt nga aja ke bëjë, të bëjë një shpi nga themelet në qatit. Të regulojnë saatin e Tiranës nga 12 një, nuk kjo vjenë. Dhe me ndonë që njëzit nga Bulovene vazhdojnë si vitet në 10, unë jam i djatin e me marë, oja unë jam ati që punon, të shë kontrat punën. Ky ustaj këtu se bë punën, po ikën, vjen një tjetër, suvatusi tjetër, vjen skela tjetër, vjen manovratori tjetër. Doshim u këta atë partisë në rrëtë këte, nuk në ka dhënë votën. Kita është pikërisë së ta e ka dhënë, i shërbim atyre të parve, që u shërbim më shumë, dherësa të bindem, që jemi për të shërbyrë. Ju dham 7 kësta të rrëtë. Nare, ku shkoja në ministri, vinin, se hoxhër e paska parë, vinin me shishe benzine me vete, për ndjekur. Me shishe benzine, sepse e këshënda menin me vra vete, njoni e bëri, ku shë salion. Njerëzit me aftësit kurizuar se kemi arru, se u bonë 8 vite i kemi arru, vinin me karike me rota, 6 mund si shëndën pagesët aftësit kurizume. Rrush e kumban, pushat, bëri burga e ministri për parë me. Ndime ekonomisë i shtedon 6 mund, merë të njoni në kamës, a i kishte, i ishte kasap dhe kishte dyqan mishi. Kishte 3 vila, kishte edhe i Benz tipit funit. Ai ndim ekonomik. Po çaja e ish fakirit. Tash këta thon, kthehemi prap, ta bëjmë siç ishte. Si ta bëjmë siç ishte? Se ja këta çunë kanë mbaruar shkollë. Vitrina dhe kristali shkonin e paguonin shkollën me damixhan rakie, me lata drush. Po me butë djathi. Shkolla me kleringa, kupton? Duke dhënë produkte ushqimore, po siç ka kjo? Pritur. Prito, shkolla, puna është punë. Për ne ngelen matematika të tani nga trojë. Po për ne se për 7-7-7. Pra ne se bojnë dhe të bëllë është në zinë. O kryetar, ishte shumë për nëjësi. A gëzuar. Bu që e vjashma. Gëzuar. Po që gëzuar. Po që kryetar, je bërë një telefonat. Isha duke e zbak. Edhe për fat isha të galu para selis partijës shenjtë. Lu, në Elbasan. Edhe një telefonat, një zoj. Po, përshëndetje. Tha, ju marrë nga partia pika, po. Tha, a jeni pro ndryshimit? Po i thash, unë pro ndryshimit kam qene, ja me më ka ardhë ndryshimit, thash, asu ka ardhë juve? Kjeta pak e mbyllim, tha, më pa thua shemër, e me për i dhatë, thash, një pa. Ajo partia është ndryshimit, ti është ndryshim për keqëm. Kanë dhe i të bugra, thash, nuk i qënë asë jerë njerëzit dyherë me i dhe. Atjene Elbasan kanë qënë njërë nga Kavaja. Në Kavaj kanë qënë njërë nga Durësi. Se ke katoni e vetë i njohin gjithë. Edhe po ju doli në shesh, nuk i voto njëri. O kërëzarës për të mëte, kemi qenë në fshatë, në 97. Edhe kur erdhëm nga ti, u hapë të dhe pjarë nëse s'kemi një gjuhë në jene, të hapë në armë. Edhe i kishë fëmi të vejën për zotë në tre në fëmi nga Krisma të armë. E shë bëmë në mija, më asë një, fashë, për i kam gjuhë zonë. Edhe erdhëm i fshatë tonë në të natë, në thoshtë gjuhë, më ne ishte një,
Komunist kishe qenë ai. Gjurin ani. Edhe di gjurin ani ka shpia. A ishe plaku vjetë, ishe maru, që a di gjurin mati, ka ishe marë fun. E thoshim pëse nuk ju futëm bom urës aty mip, ta e ura që lidhë zonët e fshatër, aty, kjo është ke ai lokalet i gurit. Thoshim pëse nuk e huëm ati që ta shumë, po ti do huës shurën, njelin pop dhe i zdesin, së më që të vinë poshtë. Jamë, kure shefat koalicionit tyre, shef në dhe shtatën e Saliut Shabanumi, sot Saliu mund e mverin, si mund e mverin? E mverin 77 vjeq, i di që. Ti qa, a të rëzove një qub statuj bronzi? Po ti e bo sot sa mverin, sot Saliu 77, moshe mverin. Moshe mverin dhe thot vi për herë tret. Masi ka bo këto në dhe shtatën, dhe thoshte gjuj me anë komunistët dhe hitë e ujën e, apo i qko bombardo vlorë. Nuk janë, janë të shpërën, po do e mundu këshu me mirësi. Po që gjyshe janë, kapën më shumë në mjallë që sa më utu. Omële, po shumë qefë, po shumë qefë. Do të kërkojnë dje se kemi qinë arkesë, po do e vetëm arë për vizitë. Ha? Hajde. Ti përshat të ishën ta? Ha, të. Ha, të.